Miq të fundjavës, ashtu siç ju paralajmërova edhe në fillim, do ta fillojmë këtë emision fundjavë këtë diel me një intervistë që po besoj që do të jetë mjaft e frytshme për të gjithë neve, duke marrë parasysh gjithë kaosin që po ndodh ditëve të fundit. E sot do të flasim shumë çka me një shkrimtar ndër më të mirë që kemi, po ashtu edhe një person shumë pozitiv, është kënaqësi që sot bashkë me mua në studio do të jetë zotëri Daud Demaku. Mirëserdhët. Jo se gjitha falmjeri për ftesën, po rallani pak ftesat. Sepse jeni bo shumë televizione, malë shumë e cja pak së përmën e përgjigje u kërkisa. Mirë, privilegj për neve që ju kemi sot pra në studio, e keni pra në ftesat? Nuk po thamë në privilegj, po për mua pak është obligim i ronë, sepse është 80 vjeqë nuk është ljoj, edhe ka ardhë një shkallë, një nivel, kur definitivisht dhe bjarëshuarenin trive. Zërë Demaku, e një shambull që mosha është veç numër. Po tash edhe kështë mund thuhet, sepse unë jam që 15 vjetë pensionist. Edhe pensionist i Belgjikës, që 15 vjetë jam pension. Pra nej, edhe kjo mund thuhet, që është mosha numëra. Mosha është vetëm numër, po ju si e kalen një ditë të zakonshme, mereni me ndonjë aktivitet, tash me shkrime? Jo me një aktivitet, po me shumë aktivitete, dhe po sashrisht kohëve të funit jam shumë interesum të hynë në përdorimin praktik të ligjit për krijimit, që na qënë në natyropati, ose në misi me natyrën. Ju pëlqen natyra, po mundoni me kaluko me natyrën? Jo që më pëlqen, po është domosdoshme, sepse misia me natyrën është një shkencë e reje e shëndetit mendore dhe fizik, që thotë se në qofë se dhe dim të harmonizojmë, të qesim në harmoni, të gjitha këto elementet që përbojnë ligjin e krijimit ose misim me natyren, do t'i kemi pafonsisht të qarta rrugët për krijimin e lumturisë. Shkenca ka vërtetu se me krijimin e shprehive, me krijimin e shprehive të mire, ndërtohet rruga drejt lumturisë. Lumturia është synim, nuk është lumturia rrugë që përjetuat, por qëllim është, me arritë atë qëllim, ato onërën e modë, me arritë lumëtërin, do të ndërtohet shprehit një shkencore, jo me të thone, me thëmë the thash, po të vërtetu me shkencërisht që shkryohen shprehit pozitive për arritë e një lumëtërisë. Po dim ne me i për cilë këto hapat të krimit të shprehive të mira për me arrit të synimi si që është lumëtoria, pas që po besoj që të gjithë, e ka në atë synim me mbri lumëtorin. Janë dy momente. E para është ignoranca, e dyta është vetdijësimi. Që dyjat mund të bashkohen në një. Ignoranca është njënja për ligjeve që jashtë zakonshme që e mbron njërin, edhe shëmton njërin, edhe e ndihmon njërin, sepse ignoranca është harres, nuk është mosdije. Ignoranca është harres. Harresa i ka funksionin mba mendje dhe harresa e në dy polet e të njëtit ligjë. Për shemëll ke përjetu një gëzim të jashtë zakonshëm, dhe në qofë sa gëzim e manë me në gjithmonë, a gëzim të djegë, ose ke përjetu një idhënim të jashtë zakonshëm, një tragedi, dhe në qofë se ato nuk e harron, nuk harrohet, nuk shkon në harres, po e ki gjithmonë të ofër zemre, a i idhënim të djegë. Ignoranca du të me rallë në barabara. Asë mos u gëzoj gëzumë, asë mos u gëzoj gëzumë. Harmonia mes këtë një dy poleve të energjisë, sepse kretë jetë a njërzore, i ka tri shtylla. Është energjia, është vibracioni, është frekvenca.
krejt gjinia njerëzore në globën e quajtur të tokë, në mbështetet këto tri shtylla. Energjia, çka është? Besimet fetare thonë shpirt. Shkenca thotë energji. Pa shpirt je vdekur, pa energji je vdekur. Vibracioni është lëvizje. Vibracion, lëvizje. Frekvenca është coku, qëllimi, çka po të më marrin, ku po të më shku. Adresa ku po të, adresimi i saktë. Dhe këto janë tri pozicione. Në qofë se në energji, në frekven, në vibracion, dhe frekvencë, nuk je korrekt i vedishëm, atëherë ti më pësu. Vujtja vazhdon. Duhet një gëshëtemi krejt këtyre tre shtyllave për me arrit atë lumturi. Duhet çka? Një gërshëtemi të trijave, të tre shtyllave. Një bashkim në harmoni, në barabar, pa pas të bruat në asë njënën, sepse nuk është e pa qartë, vetëm për ignorantët mund tjetë e pa qartë, fjale haram. Se fjale haram dhe thotë që ka është mongu dhe që ka është tepri. Është e dëmshme, e ndalume, sepse është e dëmshme. Kur është në harmoni, në barabara, ajo është halal, se në barabara, ajo është e dobishme. Ose për shemëllë, rruga e mesit, me mire për një gjinë njërzore rruga e mesit, ose për shemëllë harmonia, ose mosu gëzëgëzumë, mosu gëzëgëzumë. Pse kove të fundit, zërë Demaku, jemi mbushur me mlef, me gjelozi, me gjëra negative, qësh me je vitu pak këto gjërat negative, me u fokusu më shumë të gjërat pozitive? Zgjidhe merë, krejt në varet për tije. Jemi fokusu sepse është ignoranca, pra po dalë ignoranca, po ignorancën du të akuptojnë drejtë që du të pikushtuat një emision ignorancës, për arsye se të këne të thush dikuj ignorant, ofendohet, sepse nuk e kuptojnë fjallën pljot, ignorancë. Ignorancëa është harresë. Dhe kërë harrojmë, ku kemi qenë, në përshka kemi kalu, dhe absolutisht e harrojmë atë periudhë që ka kalu, dhe synojmë që vetë zhvatim e të grithim e të morim për veti, e të bomi na dikushi pa pas një sistem në ndërtimin e energjisë, krijimin e energjisë, krijimin e vibracionit, krijimin e qëllimit, ondrës modhe, atër normalisht të t'jemi të mushur me negativitet. Sepse kur harrën që ti nuk e lindë me qeni vujtën, me lindjen tone ke fitu të drejta me qeni ljumëtër, që krejt ligjit e universit e punojnë për të mirën tone, që gjdo krijim, gjdo bim, gjdo gjallës është për të mirën e njërjut, ma dje dhe droga, edhe droga për të mirën njërë, sepse për droga bëhen i lashet, dozat vogle, gjithë gjithë për të mirën njërë, dhe kur je ignorant, e ati nivellit primitiv, ignorant ekstreme, e harrën në përçka ke kaluën, harrën përvojët e tjereve që fara kanë qenë, harrën qëllimet rrugën e qëllimin ku dhe me rritë, onrën e malë, qëllë ku dhe malë, atër normalisht. Asë një arsye, reale, objektive, shqiptare, nuk e ka me qenë i shqetsumë. Asë një, madje, madje, e ka rëzik, ka rëzik që tjetë shumë i shqetsumë për shkak të mirave që ndërbinë. Kur ka qenë kombi shqiptarë ma në pozitë ma të mirë? Kur ka qenë? Kur ka qenë perspektiva që me e mirë se sëtë? Kur ka qenë zhvillimi ekonomik me mirë së sot? Kur kanë qenë këto mundësi që jenë sot? Kur? Kur kanë vujt për bukë? Kur kanë vujt për eksistencë? Kur kanë vujt për rritje fëmijëve? Kur kanë vujt për gjënat elementore të jetës njërzore? Kur tash i kanë me tepri dhe i njërantët që nuk dinë të kryojnë harmoninë barabarën, mes kujtjesës dhe haresës, mes asoj që ka shku, asoj që është, edhe asoj që dhe dhvije, atër normalisht dhe tjetë. Kështë që shërë? Sa është të vështirë kryimi i një mendimi pozitiv, duke marë parasysh dinamikën
e jetës që përjetojmë sot. Pastaj, lajmet në kronikën e zezë, dim që kove të fundit, sërë që hapim në shtanë do një portal, në një rrjet social, shohim vetëm dukuri negative, në gjarje negative. Si mundu të kemë ndiku që ne me kriju një mendim pozitiv? E para kjo që shohim në gjëna negative, ti e moderatore vetë, ti e din që lajmi i keq, ka është i kushmërit madhe. Edhe aty ka krijuar klikimet mbarë. Dhe më rëna 24 orëve, në një glob me 8 miliard banor, është e pa mundur të mos ndodhen tragedi, katastrofa natyrore, shqetësime e vrasje, krime, gjitha tjera, se për ligji i krimit dhe ligji i krimit kënë një, jënë dy polet e nërgjisë, si dashurie o rritja, dhe kur ti ullësh para televizionit ose para telefonit dhe i kërkën veç ato pikat e këqia, veç ato të shëmtumet, edhe mushësh me to, e bëjsh me shnet, për veti e ki, zi dhe merë, po i lypë të keqen, kur në e këtë keqen. A mund të imaginash situatën kur për shemëll një humbëllë të thëtë, do të vi dita që ti thush dikuj se jemi smut, do t'jetë tërpë. Do t'jetë tërpë, sepse njerëzit do t'thojnë këtë debil, o këtë debil, e ka smuve të vetën me mendime negative, pasi nevoj. E shekit gotë, me ujë para të jemi. Ta zëmë që këtë gotë është një nërvozë si po të japonë. Pse përmerë? Pse zbohësh aqe vedishme se me thonë falmirë që më ofrova, po se du. Ti po më ofrën në televizion, në rrëdhët sociali, me po që të skinë. Unë se du. Le shkën rrugës vetë. Sepse mendimi është autostradë energjisë. Ku shkën mendimi, aty shkën energjia, aty kryot produkti që e qëtë në të rezë për veti. Urë në, merët, bëftë mirë, atë bënë mirë, atë bënë kësë tjedin. Veti e ke bo. Shnartë. Êshtë për hapër shumë edhe kjo gjuha e urejtjes, a mundet kjo edhe me nëzitë vrasje gjuha e urejtjes në përgjësi, duke parë që kove të fundit numri i vrasjeve është rritu shumë, si të mos i grave. Gjuha është e para, gjuha kryen energji negative, energji pozitive, gjuha vret, gjuha në gjallë, gjuha fuqizën, gjuha shëmëtën, gjuha e paljohës njërin për toke. Një sugestion, si do mos ata që janë që nuk kanë vetëbesim, si dhe mas ata që kanë kalu periuda depresioni, stresi, të prumë. Ata me lehtësi. Me një fjallë guaje mund t'i përplasësh në kontenerë. Vë që tu, diçka po mduk është i zbedbre, diçka po mduk është i mirë, paske pos një shqecim, paske pos një frigë, paske pos këte. Në të moment, e sugestion e bon punën e vetë. Kërë ka vetëbesim, kërë është i pliot, kërë është njëri i vërtetëse, kjo është baza. E vërteta ishte, është dhe tjetë e pliot fuqishme dhe përjetëshme. Të tjerët vini shkojnë, veç e vërteta mbetët. Në që ose ti lejenë, që njësë fjallë gojë e dikujtë, me të rëzumë për të oke, dhe me thonë ti nuk i e përgadite për jetë si të shëneqme. Natyrpatia këtu e eliminën. Në qofë se fjallë ati e kujdo vjenë dhe tjatë fjallë e injërën. E injërën. Mirë për këtu e në lojnë e të mdoja të medjeve. Të e në lojnë e jeshtë dhe këtu të mdoja. Për shemëll ndalesa. E ka botu një në Paris një liber ndalohet, që e libra e fletore, ndalohet ledzimin faqën 74.
Kjo e natyra njerëzore. Si ti thosh ndalohet, kalon aty automatikisht. Edhe se cilin që ka bli atë libër e ka cilë, faqe 74, shkruan kështu. A thash, ndalesa është letërthirje. A është letërthirje. A ndalu, po. 100% kam në përvojën tonë. Lehut e malësisë e fishtës. Në të momentu kërë ka ndalu regjimi komunistë. Letëzëshmërinë më të modhen e ka pas në historija dhe të ati libri. Ska pas shqiptarë i shkollumë që se ka letëzumë Lehut e malësisë kërë ka qenë ndalumë. Kërë është e lirë sëtë, së ta letëzumë kosh. Pra nej, kërë kuptohet mirë ligji krimit, qka është njeriu, e qëfar është i ndërtum njeriu, mi bazë dhe themeliore, për burimi, atëherë kuptohet shumë letë kjo, sepse atëherë e di që ata ndalej po, a, ty bo, ndalej aflive duhonin, ndalej o drogën, ndalej o, kanë me botë pa mundurën, pa mundurën kanë me bo për me zhjetë. Edhe kanë me zhjetë. Unë e fëmijëve të mi. I kam zonë, u jenë të grupëvëllurë, vajzë e madhe me shoqë, e qëllë a djerë një poshë, këshë mu është dhomë në tim, ishë në shkollë të mesme, edhe hiqë, babim falë, vajzë, shjo, babit, provua, pa e provu, së mund shme mësu. Provua, të pëlqenë, vazhdo, nëse së pëlqenë, merë vendimin ti. Ska absolut. Kjo është edukat, kjo është kultur, kjo është stili jetës. Dhe më thonë, dhe sa të ndërtësh stilin e jetës, që qënë ka natyrpatia, ka misia me ligjit e natyres, gjithë mund kemi posë shumë shqetsime, edhe së mundje. Edhe së mundje. Natyrpatia, për shemën, spitali i Splitit, natyrpati, se kërësia të shëndru në qendrën më të modhë shëndësore në Evropë, edhe krejt të interesume që i këm posë miqë në zonësa, për me te kalimi e këtë në probleme, kur si këm morë mi shëru unë, sepse unë jëmë shkrimtarë. Unë i këm posë i dalë shkrimtarët e mdhej, si Dostojevski është Shakespeare në Nobelistat, edhe Dostojevski s'ka qenë psikologë, asë në europsikologë, po ka qenë mësu si krejtë psikologëve të Rusisë, që 250 jetë jetë mësim Rusisë. Edhe krejtë bosës, e jeve shë Rusisë. Aje ka thonë fjalinë, gjeniali. Aje ka thonë, ma jepni një vujtje, ma jepni një vujtje të modhe, ja o jepni krye vepër. A mundet me lindë fëmija, a mundet me lindë fëmija pa pas dhimbjet lindjes. Kjo botë reciprocitet, në dhe dhash, dhimbjet e lindjes, ja qërin rrugës fëmijës më arnijet. Në anës, më të lindë pa dhimbje. Pa dhimbjet më dha, vujtjet më dha, që shmo rritë suksesit. Pa dështimet më dha, që shmo rritë suksesit. Pa përplasit më dhaja, që shmo vedisu, që shmo kryu përvojet. 98% jërëz e lindin budalë. Me ligjit universit, 2% lindin të meqëm, 2% lindin të hendik e pum, 2% lindin me mëngesa shka e ato që shqyjnë me nevojët veçanta. Dhe këta 2% janë të ljumë të mirë. Normalisht që janë talentume, janë të meqëm, janë kretë, po kanë edhe detyra me i dhonë të tjerve. Që ose ty t'ka shpërbly kryusi me një dhëntit të madhe, ti ke për detyrë ato më svinalvesh për veti, po mjë dhe tjere, më së më shëndru në egoist, i dhirantë. E përmende që jo të gjithë lindin, pastaj gjatjetës nuk kanë sfida, kalojnë për gjithë shka, për ndoshta jo gjithë do kush e te i kalojnë në formë të duhur, ka momentet dhe shprimit që nuk din si me u që pastaj në këmpë. 100 herë në misione, e kemi dhëmë të regimin për qëtësit. Edhe, ashtë shumë herë e kemë përsërit atë të regim sa po të frigohë mos për jafy njëzë e inteligencën. Qëtësia është gjuha e kryusët. Gjitha tjera të në përkëthimit këqia.
Qetësia është kulturë. Qetësia është civilizim. Qetësia është demokratike. Qetësia është rruga më e sigurt e arritjes së lumturisë njerëzore. Pa qetësi, shembulli më i mirë që i fletë krejt botës, me gjuhë shumë konkret është pema. Prej Evës e Adamit, Havës e Ademit, është pema e njohjes mirës e të keqes. Shtetë dorën për një peme. Shije këtë ujë, që prej ligjit gravitacionit është i detyru me jetë të poshtë. Qysh po shkojnë lëngjet në mëjë e peme 20 sa metra, pa pompë, pa agregat, pa zhurmë, në qetësi. Në qetësi atë që në burim. Aty gjinden zidhjet, të gjitha zidhjet e mundshme për gjitha problemin jetë. Në turbulencë, në zhurmë, në luftë, ka vesh katërime, në kondërtime. Kjo është nota njerëzimit. Është nota. Nota është, jenë dy ujqë që jetojnë në njerion. Thot me në frashri, edhe zoti edhe djali jetojnë të i gjali. Një ujk i bardhë, një ujk i zi. Atë ujk që është qenë ti, që ajë dhe të afitoj luftë. Që ose ti e disponume me ushqy një ujk, atëre e ushqen ujkën e zi, e bojsh me shnetë. Për vetë i ki. Rume e ka një postulat jeshtë zakonshëm. Dhe më thonë, ka jetu në shekullin e 13, ka jetu në kalinë Konjska Turqis, a e shkritarja madhe turke Elis Shafak, i ka bo 40 regullat të dashurisë të rumit, kompletin e rumit e ka botu logosi i shku, këtë në gjuhën Shqipe, edhe tash ato regullat dashurisë në përkëtuje në botu në Shqipë, për shdo ditu në mire me to, këto e në baza e kulturës botërore për të kalimin e egoizmit, për të kalimin e frigës, për të kalimin e aty në shqetsime që qojnë në stres, në depresion e nënkve. Do më thonë, kjo është aja vi që e bëndomin e move, egoizmi ekstrem, rusë. Është smundje, është kancerëgjene, është fatkesia njerëzimit, është nota. Edhe ajo është pjesë e jetës. Harmonia, qysh sillen planetet? Kush i ma planetet mos me bon deshje më ardita kiametit, më zhduk? Energia, plus minus energjis. Pra na energia është e para. Çdo gjë është energji, tjera të janë transformimet të energjisë. Lindë, rritët, plakët, vdes, po nuk humbët, energjia kështu gjithmonë. Pra ndaj, krejtë më varët, a i sheh punë të huja, a i këshirë punë tua, a merësh me emocionet tua, me i studiue, aja e madhja që 2500 vjetë njihve të vetën, a nuk është në koncepti një fjellë filozofi. A që që thjeshtë, vështë du të me ditë. E njofte që ka janë dëshira tua, që ka janë mundësi tua, edhe qitën barabarë, në harmoni, kush është e që ka për njësë mo? E në qofë se je qash frigacak, qash egoist, qash negativ, atërë të kime pësua, sepse krejtë që ka ko, negativiteti, janë terë, e natë, terri nuk ekziston. Terri është mungesë e dritës. Një dritë mund të abartë të shpejt një dhomën dhe dhomën tjetër. Bateri, qiri, lëmë. Hajtë mush i grushtë atë terë. E bartë të pejt një dhomën dhe dhomën tjetër. Aja është imaginatë. Imaginot negative, imaginota fenomenale.
Imaginota mbi logjikën, mbi këtë shkencët e botës, imaginota intuita. Ato e dy pozicionit, dy dhuratat e gjëndrë spineale, syni tret, shisës gjasht. Ato të qënë të talentë ju të i parë, të mundësia ju të i parë, se se të cilë njëri në botë, një punë, dhe e mund të bëjë ma mirë se gjithë tjetë në botë. Kërë e veçantit e njërit. Që të veçantit shka këtu e përplasje. Sepse se cilë do me arritë rezultate shumë mira me mëri pavdeksim. Se cilë do. Edhe ka të drejtë, edhe ka të mundësi. E thash, kërë e humë që u dhe në, këto që i po thonë, kërë përbërë shokës, që është jeni qeva la peshtim, pëse bre peshtini, hypni bre, pëse peshtini. Ta ka dhonë mundësin, kryu si me hype më knosh, ti peshtini për vujnë. Vujnë për vetë e kitë. Nëse flasim pak për sinceritetin, sa jemi të sinqertë, së parin ndaj vetës, e pastaj ndaj rrethit njerëzve që në rrethojnë. Edhe këtu hinë termi ignorancë. Pse anglezë vëzisin në drejtim të kondërt, shtetit e Commonwealth-it? Nuk mund të jemi të sinqertë ndaj vetë vetës pa qenë 100% vërtetë. 100% që i vërtetë është shumë problemu arritë. Edhe unë nuk i kritikoj njëzë pëse nuk janë të tjilë. Për arsye se perfekt është vesh kryusi. E letë është me dashtë atë që perfekt. Letë është me pranua atë që perfekt. Po kur ti pranojsh njërëve me mungesat që i kanë, kur ti pranojsh njërëve me të metat që i kanë, me gabimet që i kanë, atëherë është dashuri. Atëherë është dashuri. Atëherë jetuhet me zemër e jo me mendje. Atëherë është nonë. Atëherë ligji i nonës, o zemër, emocion. Nësë një njëri gjallë nuk ka, që nuk i përdorë gënjështërën, jenë të njuhërët gënjështërët frejdione. Kërë e qëtë kërë një stakë, e thotë kush, si korona, harroa, jam një në botë, jam i veçanë, qërë e gjurën të gjishtit, në 8 miliard banorën, kërë merë letër njëftime, pasaportë, jam le në gjurën të gjishtit, në Interpoli, Aeropoli, gjonë s'kajtë botës, e di kush jam unë. Qëka ndodhë? Fëmija, kër është i vogël, e është shnosh, asë një njeri në familje nuk shqetësohet për to. Në momentin që ka temperaturë, në momentin që smuhët, krejtë familje rrëthi. Kjo njohje që arrinë fëmija, që fëmija ka pjusi madhësht, që shtu ndërtohet, kjo njohje që arrinë fëmija, jam e është hynë në sistemin e thellë nërvorë, edhe ja bënë me dije se vetëm për mes të smundjes e ankesës mundarën qendrë dhe mendjes, me të rikë dhe mendje e gjithë. Dhe pa pikëve dije, njërët pa vedishme, njëri i bënë 90 vjeqë dhe ka qefë, kur t'i ka një gripë, krejtë familje me rëthi, a ke hongër, a ke pi, a ke vitabletët, që e thëtë popullë me kilivatë. Kështë ka sa ljarë shkonë? Njërët pa vedishme e mashtron vetë vetën, e rren vetë vetën, e i kryen iluzione vetë vetës, jeton në atë ambientin e onrave, frejdione, dhe nuk e pranën që realiteti është tjetërsa. Ato e në dy zhona. Imaginota, edhe onrët frejdione, edhe realiteti jetës toksore, është dy gjone. E pranojmë këtë realitet që jetojmë një? A di kur e pranojmë? Kur takohemi me shëpljokë, kur im shëmë me murit me kryje, ding, asë po ka leka, që atëherë kuptojmë. Ky një onë sa është të. Pse, sepse, dhe më thonë, sekreti jetës sekretaresh. Sekretaresh. Anglia këtu investon mas shumëti. Me qenë se gjithë
e kanë keqë përdurë sekretarishën, diku 90% a 51% a sa fush, të nuk ka dhe më të studimit sakta këse fushë, atër e kanë ndryshua e një kanë thonë asistente. Se më se fynë më me sekretarisht, po asistente. Sekretarisht, sekret. Ajo i runë sekretet. E tash, si asistente, ka qenë me pranushme. Edhe për këtu, për të kalimin e këtyne probleme, është gjithë formulja, mësë me qenë pjesë të turmës. Për shemëll në rastën e Kosovës. Krejtë qka ka bo Serbia, Kosova të shkëndër në drejtimin e kondërt, asë një problem politikës dhe të kishë. Krejtë qka kanë bo anëmishtë e Anglisë, tonë vëzisin djathtë, Anglia vëzit mojtë. Mi a kujtu vetë vetës se s'do t'jesh pjesë e turmes, po dhe t'jesh në kontra, në njërë që t'jesh për një me i veçante, për një me të arrish ato që quë shkollë e suksesin dhe lumturisë. Përmendet edhe dashurin, që a dashurojnë më shumë me zemër apo me mendje? Mendje është shumë probleme. Mendje është ndyrë, mendje është racionale, mendje kalkulatorë, mendje t'i qëtë metë. Tibri edhe ju kërgjes të edini këtë punë, me djelëzën e këtë posë shumë bisede. Për shemëll, ti e do një djale. Të ka hinë sy. E pyt mendjen. Mendje të thotë, është me edukatë, është i shkollumë, është i familjës mirë, a ka për jordit mirë, a ka siguri, është i besnikë, a bla, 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 bla. Zemra, dashuria, ujt e jetës. Ujt e jetës, 70% është ujt. I ka vetë dy fjallë. Po, jo. Zemra nuk kalkulon. Zemra nuk motë. Zemra rrezikon. A ka bën? Qysh? A mundet me gabu? Kur. Kur, mundet me gabu mendje. Në jetë nuk du të me shku me mendje. 1% e jetë racionale të kësore. Ato e një që 1% e i domizdashëm, të smunësh për te. 99% është dashuria, zemrë. Pra ndaj, gjithë në zonësat e erumit e kanë qujtë me vlona, mësusë i ynë. Edhe sot konë janë 100 e diçka prodhime që kretë Evropën e kanë vërshu për Turqie me titullin me vlona, mësusë i ynë. Që 700 vjetë për shekullë e 13, një për i mësusë e matë dhej, gotë që ka rritë me qenë dhe maj mirë se Donald Walsh, se Deepak Chopra, se Luisa Hay, se Liga e modhe këtë një kryozë të mëjë. Pra ndaj për fundimi. Provone, mos i besoni kuj. Asë një herë në asë një emision kur dhe u demoku si ka thot kujt besëm. Gjithë më një këmë thot provoje. Provoje, provoj, provoj. Kredia botës është në provoj. Provoje. Provoje me mendje, kështë rezultatë. Provoje me zemrë, kështë rezultatë. A ka gjëmë më madhështore se mi doshtë njërës? A ka gjëmë më madhështore se mi doshtë edhe ata që të lëndojnë? A ka gjëmë më madhështore se mi pranu gabimin? A ka gjëmë më madhështore se mi pranu se vetëm vujtja t'jep rezultatë? Pse mi ikë vujtjes? Pse mi ikë zjarët? Regullat që janë shumë të mesim, le ta gjenë mesin se jeta është si kur zjarë. Mi afru ofër, digjesh. Me nejtë largë, mërdhijesh. Dush me gjithë harmoninë, barabarin, pikën e mesit. As largë, as ofër. As keqë, as mirë. Musë gëzë gëzumë, musë i dhejmëmë. E ty, e ty, e ty, pa fonë. Shumë e thjeshtë. Keni thënë që jeta është një loj dhe ne jemi lojtarë të saj. Absolutisht jeta o loj. Ljojë shumë e bukur e keni prej këtaj të sufit e Iranit, e kete Osho, e kete profetet, e kete nobelistet, fondi i falenderimit, gjithë gjithë të shkoj me falenderim.
falenderimi krijon energji pozitive, dashuria krijon energji pozitive, dashuria i mbulon krejt fshtirat e fshijat, nuk e pranon dashuria urrejtjen, nuk bëhet pjesë e saj, nuk e pranon mendimin negativ, po e le të shkoj, le të vijësh të shkoj, sepse në këtë botë çdo gjë ka lënë. Është unoza e Akbarit, vajzës të jam jakom bëto me rrathë e dukatit me tri fjallë. Jakom gjithë të tarin e barët, po më kështë pashit falsifikate u ndryshkën, u tërpluve me vajzën, pas taj. Jakom shkru tri fjallë. Edhe kjo ka lënë. Për shka ki më shqetsu? Atë ka marru që të zimë kavatë që ty ja kryusë. Që se të ka marru në fabrika Mercedes, që shkojnë Mercedes, servis Mercedes i të regulloj pumpë. A në që se e pranën dashurin, e pranën zemrën, e ke pranën nonën, ligji themelior i dashurisë është nona. Baba kulmi shpisë, siguria, temeli shpisë është vajzë. Ajë që nuk di të respektojnë nonë, motrën, vajzën, bashkëshorten, bashkëkullëtarën, bashkëpunëtorën, a është njerë i humbur. A i ka vujtja vazhdan, që se di të dëj ato që kam mungesa, që kërë është njerë i perfekt ato e duhet gjithë, po kërë të dusha ato që të lëndën, sepse gabimi, lendimi, vujtja, jenë shkollë, jenë pjesë e lojës. Atëherë, vetë aja baza të meli i jetës andë në letëkanshme njërzore, edhe nuk je egoist rusë e sërbë, po je partneritet anglezë, suedezë, amerikanë, kanadezë, australianë, që e botë demokratikë. Të rëdemako për fond tre këshila se si që largojmë këto mendimet negative, mos temi urejtjen, pasi që urejtja është një fjallë shumë e ma dhe si të largojmë ti të fokusojmë më shumë të gjërat e bukura. E para fjalla, kujdes s'ka po qitë një pigoje. Edhe s'ka po shtetë një pigoje, po si dëma s'ka po qitë një pigoje. Fjalla, e dyta, para gjykimi, para gjykimi, para gjykimi është katastrofë. E treta, sekretet. Sekretet do të ruën. Ajë që i zbulon sekretet e veta, sekretet e familjës, merda një shtarin e teslën e shini. Ajë është njëri humbën. Ajë e humbë luftën para se më fillu. E katërta, vetë disim me morë përgjësin për jetën tonë. Shëndetin, ushqimin, frimorjen, meditimin, qëtësin, këtojnë. Tjere që ka këmi thonë, zidhë e merë, kjo është selavi, kjo është loja, kjo është jeta. Kasë për sëmë. Zotëri Demako, ishte shumë knajtësi me ju pas në studio, për qef do vazhdojnjme dhe shumë e shumë orë me bisedu për shumë qka, po me të vërtet ishte shumë knajtësi për këto minuta sa ishte në studio. Shumë falemiri për ftesën, po ju lusë, rallane pak se ta shumë ma shumë jam Belgjik. Ishe tek ne tash në regullë është. Tërbi që kalon një mirë në Belgjika. Ok, falim derit. Falim derit shumë.